Olta Canka do të na kthej disa përgjigje mbi paranormalen, atë pjesë të psikologjisë që ka magjepsur gjithmonë njerëzimin. Intuita e zhvilluar, parandjenjat, shenjat paralajmëruese. Çfarë janë ato? Kush i sjell, kush i dërgon tek ne? Shenjat paralajmëruese na vijnë si mesazhe të mistershme nga një gjuhë e pashkruar, por e çkoduar në heshtje, sipas intuitës së secilit. Olta Canka, artiste, njohëse e sferës shpirtërore, sqaron se çfarë duhet të kuptojmë me shenja paralajmëruese. Shenjat janë pjesë e gjuhës universale që ne marrim, që mund të jetë nëpërmjet ëndrave, mund të jetë nëpërmjet jetës së përditshme, mund të jetë në format nga më të ndryshmet. Ato që për ne bëhen paralajmëruese janë në raste kur japin diçka, një lloj alarmi të vogël në jetën tonë, pra japin një lloj sinjalizimi për diçka që ne duhet të ndryshojmë. E përditshmja nuk është më e zakonshme kur ndjejmë se po na paralajmërohet diçka, si ta kuptojmë. Ka raste që kemi shenja që përsëriten, sepse jo gjithmonë jemi të vëmendshëm ndaj shenjave ose jo gjithmonë jemi të vetëdijshëm apo të hapur për t'i kuptuar. Si mund t'i dallojmë? Ne duhet të stërvisim vetveten për t'i kuptuar. Ato është njësoj si kur mëson një gjuhë të re. Duhet të mësohemi të jemi vigjilent. Duhet të mësohemi të dëgjojmë intuitën tonë, instiktin tonë. Në momentin që i japim pak vëmendje vigjilencës, i japim pak vëmendje intuitës, ajo vet do arrijë që na tregoj ose do kemi të mundur ta lexojmë shenjën që po na serviret. Investimi në njohjen për teja saj shqisore na çon në dimensione të reja. Në çfarë mënyre duhet punojmë me veten për të transkriptuar këto shenja? Është një punë shumë e brendshme. Është një punë që ty të thret, është një marrëdhënie që ti ke lidhur qoftë me universin, me natyrën, me Zotin, me vetveten, dhe është shumë e brendshme. Shenjat na thrasin. Nuk është diçka që mund të mësohet me manual, sepse për çdo njeri është e ndryshme dhe e ndjejmë në radhë të parë. E kemi të brendshmen tonë, intuitën tonë që të gjithë e njohim dhe ajo mjafton që ne japim vëmendje ditë pas dite. Bëhet fjalori jonë i brendshëm. Shenja, mesazhe, e ardhmja pas pragut të derës, po kush po tenton të na thotë diçka? Shumë njerëz thonë gjëra nga më të ndryshmet. Unë para pëlqej gjithmonë të them që është nga burimi kryesor nga Zoti. Dhe aty neve kemi të lidhur shpirtin, dhe ai shpirt i yni që është i lidhur me Zotin ka gjatë gjithkohës komunikimin. Si shndërrohet kjo nëpërmjet natyrës? Është një gjethe, është një pupël, është një fjalë, një letër, mund të jetë çfarëdo lloj gjëje. Jemi të ambientuar me idenë që lexojmë tabela sinjalistike në rrugë apo lexojmë një libër dhe ne lexojmë si fjalë një shenjë të caktuar ose të dëgjuar me njëri tjetrin me komunikim. Por Zoti nuk flet vetëm me fjalë të shkruara. Flet me imazhe, flet me fenomene natyrore, flet dhe duhet jemi të vëmendshëm, thjesht duhet jemi të vëmendshëm. Do ishte e krejt naive të besonim në leximin sipas një alfabeti. Njohja kërkon një tjetër status. Nëpërmjet vigjilencës time un kam marrë shenja 1, shenja 2, shenja 3. Dhe aty më është bërë fjalia e Zotit, themi. Pra më ka dhënë një detaj këtu, një detaj këtu, një tjetër, një tjetër. Momenti që unë e bëj bashk, më del mesazhi. Dhe është e pashmangshme që në disa raste dhe ne t'i humbasim disa mesazhe. Madje kam vënë re qoftë nga përvoja ime që her pasere është dhe e domosdoshme dhe ai ka qenë qëllimi. Është parashikuar që disa mesazhe nuk do t'i kuptoj kur duhet, po kam për t'i kuptuar pak më vonë, sepse nuk jemi gati. Dhe për këtë neve nuk do të jemi aq kërkues apo të vrazhme vetvete. Kjo është shumë e rëndësishme. Kurioz për të shkuar më tej, për të marrë sa më shumë nga përvoja konkrete e Oltës, nëse sa i ka kaluar pa kuptuar ndonjë mesazh, ndërsa ajo na hapit me rrëfimin për humbjen e njeriu të afërt. Një nga rastet që është më e fortë në jetën time, këtu mund të jap një shembull konkret, ka qenë kur ka ndryuar jetë një person shumë i dashur për mua. E gjë që mua ma shndroi jetën plotësisht. Dhe në momentin që gjithçka po bëhe gati për kalimin e këtij personi, unë nuk isha gati. Mendoja që do të ishte me mua shumë kohë. Mirë po,
ëndrat që po shikoja, po shenjat që po shikoja, në atë periudhë tregonin diçka tjetër, tregonin për një shkëputje, një ndarje që unë po interpretoja gabim. Prandaj them që gjithmonë do të kemi atë durimin, marrim dhe diçka tjetër, diçka tjetër derisa ti kemi të gjitha shenjat bashkë. Nuk mund të ngutemi, a e lexova, e kuptova drejt, jo. Duhet avash, qetësi dhe në rastin konkret një nga shenjat më të forta ishte një ëndër që un pash 40 ditë para se personi të ndahej nga jeta, më shfaqet, tregon gjithë skenarin dhe un që nuk e pranoja situatën. Te ky person thot, mbaroi. Ska, është me kaq. Kjo mua më shkatroi komplet, më hodhi vetë besimin në tokë. Nuk doja të dëgjoja më shenjat që më vinin çdo gjë tjetër, po është pjesë e procesit. Po, a është kaq e lehtë të kuptojmë siç duhet shenjat paralajmëruese? Në radhë par dashuria ndaj burimit që po ti sjell të shenja Zotit. Dhe dashuria sjell besimin. Besimi sjell vetë besimin, që është shumë i rëndësishëm, sepse po nuk patëm vetë besim, ne nuk dim, nuk e pranojmë dot atë që po lexojmë. Një mace e zeza, diçka e abuzuar masivisht si një e keqe që vjen. Si mund të çlirojmë nga këto beshtytni për të bërë dallimin e qartë mes tyre dhe shenjave konkrete? Janë shumë të përzira beshtytnit, sepse një pjesë janë thjesht supersticione dhe një pjesë janë shenja. Në momentin që ato përsëriten vazhdimisht, në momentin që ato duke tamam si ku po thrasin vëmendjen, atëherë po, duhet jemi do të marrim masat, të bëjmë diçka. Pas gjithë këtij rrëfimi, të mbërthyer nga e panjohura në drithije, e joshja për të tentuar më në brendësi, na shtyn të pyesim, a shmangim dot ngjarje të pakëndshme që na paralajmërohen? Në rast se ajo po paralajmërohet, ajo supozohet që ti jetë aty për të shmangur. Pra në momentin që ti merr një paralajmërim, po të vjen aty që ti të marrësh masa. Përndryshe nuk do paralajmërohesh sepse është e thënë që të ndodh. Në pritje të asaj që endet në fushat energjetike të besimit, si të kuptojmë nëse na është pranuar lutja? Unë bëj një gjë, sepse jo gjithmonë e di rrugën. Në momentin kur unë nuk e kam zgjidhjen në dorë dhe e bëj shpesh këtë gjë, them, o Zot të lutem, pra bëj këtë lutje, më ndihmo ti sepse unë nuk di ta bëj. Unë nuk di ta zgjidh. Njëkohësisht i kam dorëzuar gjithë besimin Zotit, njëkohësisht unë pranoj që jam krijesë dhe jam shumë e vogël, dhe nga ana tjetër, nëpërmjet besimit që kam tek ai dhe dashurisë që kam për krijuesin, kam dorëzuar gjithë qenien time dhe kam ulur dhe egon time, sepse shpeshherë neve duam të marrim përsipër gjëra që nuk i bëjmë dot, dhe kjo ndodh për një krenari shumë të fortë. E ulë dhe atë, e vë gjithmonë në provë, dhe shumë shpejt zgjidhja vjen tek unë. Që në momentin që unë them po të dorëzohem ty, që në atë moment unë ndjej praninë e Zotit. Si ai fëmia që gjen ngushëllim tek më i madhi, tek një prind, për shkak se ka humbur rrugën nga do dhe të lutem mami, babi më nxirr nga situata, që në atë moment gjë e parë që ndjej është ngushëllimi që mua më jepet nga lart prania e Zotit. Dhe së dyti, heq dorë nga gjithçka. Pra unë nuk krijoj më pritshmëri se çfarë do arrij apo çfarë ndihme do më jepet. Di që do bëhet më e mira për mua dhe nuk e diskutoj më. Derisa të vi. Për shkaqe të justifikuara apo jo brenda mistereve, pyesim nëse ka njerëz të cilët janë viktime të keq kuptuarit të mesazheve. Ka raste të tilla, por problemi është i gjithë tek mënyra se si ne duam t'i lexojmë gjërat, sepse shpesh herë ne duam të lexojmë diçka që nuk është ashtu. Shef mendja pa shef syri. Që do me thënë, unë dua ta interpretoj të kuqen blu, sepse këtë dua ta arrij unë, këtë pritshmëri kam krijuar dhe dua që kjo pupla bardhë, që si shohin për shembull merdi kjo, nën kupton që filan shpirt ka ardhur, mund mos jetë fare ajo. Durim, shiko, mos nxirr konkluzione, prit. Me këmbë në tokë. Që ti jesh njëri shpirtëror nuk do thotë që do fluturosh. Me këmbë në tokë.